10 tetori shënon ditën botërore të shëndetit mendor. Në këtë kuadër është organizuar një parakalim sensibilizues i iniciuar nga gjimnazi Muarrem Çollaku. Të rinj nga ky gjimnaz, por edhe nga shkollat të tjera të qytetit, me pankarta në duar me moton, të gjithë së bashku për shëndetin mendor, kanë theksuar rëndësinë e shëndetit mendor, sidomos në gjeneratën e re. Nereida Basho, punonjëse sociale, tregon se rastet e problemeve me shëndetin mendor kanë pësuar rritje kohët e fundit. Vitet e fundit, për fat të keq, rastet e shëndetit mendor dhe problemet e shëndetit mendor janë në rritje, duke prekur edhe moshat e reja. Çdo kush secili nga ne mund të preket nga shëndeti mendor në një fazë të jetës së tij. Rëndësi ka që nëse kjo ndodh, të mos heshtim, të flasim, të mos e marrim si turp dhe shenjë dobësie për të kërkojmë ndihmë. Të gjithë profesionistët e shërbimit psikosocial në shkolla janë të angazhuar që të ndihmojnë nxënësit, duke i fuqizuar ata të menaxhojnë stresin, ankthin, të përballojnë problemet e jetës së përditshme nëpërmjet shërbimit të këshillimit, nëpërmjet veprimtarive edukative dhe nëpërmjet mbështetjes psikosociale. Një ndër mesazhet e dhëna ishte edhe ndërgjegjësia për të mos paragjykuar ata të cilët vuajnë nga problemet të tila. Vasjana Bardushi, psikologe, pran gjimnazit Muarrem Çollaku, tregon se me kalimin e viteve, ndërgjegjësimi është rritur. Ishte një iniciativë e nisur nga senati i shkollës, nga nxënësit, në bashkëpunim me të gjithë mësuesit, vetëm për të dhënë mesazhe dhe për të ulur të gjithë stigmat dhe për të ulur të gjithë pjesën e paragjykimeve për persona që kanë probleme të shëndetit mendor. Parashikim ose një analizë të viteve që operon shërbimi psikosocial në përshkolla, mendoj që situata është në përmirësim dhe nuk ka më ato lloj paragjykime që ka pasur më përpara. Një mesazh për gjithë bashkëmoshatarët e tij ka përcjellë dhe presidenti i qeverisë së nxënësve Emanuel Leka. Me këtë aktivitet ne duam të themi që ju nuk jeni vetëm. Ne po jemi në një epokë të re të rreziqeve ndaj shëndetit. Në qoftë se ne para 10 vitesh pyetja që i bëi fëmijës kur vinte për shkollë ishte a u vrave në shkollë? Në këtë kohë tani ne pyesim a u mërzite, si kalove. Dhe ndaj ne duhet të themi që nuk jemi vetëm. Ju po pësoni ndryshime dhe ne jemi këtu për t'ju mbështetur juve.